тројцата најавени, а потоа, ако има потреба од 15 минути додека не се соберат сите предлози тука, мислам дека повеќе од 15 до пола час нема да има поголема пауза. Тоа ми беше целта. Потоа ќе следуваат дискусиите на пријавените онака како што се пријавени. Значи нема да правиме голема пауза, тоа е. Ви благодарам, му давам збор на министерот за образование и наука господинот Арбер Адеми. Повелете, министер. Фалимдерит Кресусе, të nderuar депутат, të nderuar партнер ndërkombëtar, партнер vendor, institucione vendore, përfaqësues të komunitetit akademik, përfaqësues të komunitetit shkencor, me të vërtetë është nder dhe kënaqësi që sot po kemi mundësinë që të diskutojmë për çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me zhvillimin e përgjithshëm, shoqëror, ekonomik dhe të ngjithmbarshëm të vendit tonë. Unë falenderoj deputetët e Kuvendit të Republikës Maqedonisë që po na japin një mundësi të tillë, po na japin shansin që të diskutojmë dhe të nxjerrim më të mirën e mundshme derisa të finalizohet teksti i propozim ligjit i cili do të duhet të kaloj edhe leximin e dytë dhe i njëjti të hyjë në fuqi. Dhe dua të jem tejet i hapur sot me ju. Dua të ndaj me ju gjithatë të me cilën jemi përballur pak më tepër se një vit nga momenti i emrimit tim në pozicionin e ministrit të arsimit dhe shkencës. Sigurisht se përpara vetës që nga dita e parë kam patur shumë dilema. Dhe besoj se çdo ministër, pavarësisht se çfarë dikasteri, çfarë sori drejton, përballet me dilema. Te unë jo një, dy apo tre dilema, shumë dilema, se cilat politika arsimore do duhet t'i krijojmë, cilat politika arsimore do të prodhojnë rezultatin e duhur. Dhe sigurisht se për të ardhur deri tek politikat më të mira arsimore, të njëjtat nuk mund t'i bazojmë në perceptim. Jo politikat bazuara në perceptim. Po prej në fillim, kemi insistuar dhe do t'insistojmë deri në ditën e fundit, deri në momentin e fundit, sa jemi në pozicionet të caktuara me përgjegjësi të lartë politike e shoqërore, që politikat t'i ndërtojmë në të dhëna, politikat t'i ndërtojmë në analiza, politikat të ndërtojnë në raporte e hulumtime të detajuara që na njoftojnë me gjendjen reale, me çka na përcaktojnë dhe na i trasojnë rrugën se ka duhet të ecim. Prandaj, sot dhe gjatë këtyre ditve kemi patur para vetë dy ligje, njëri prej tyre ligji për arsim, propozim ligji për arsimin fillor dhe më lejoni të them se si erdhëm deri te zgjidhjet ligjore. Pra, partnerët tanë, shumë vjeçar, UNICEF dhe OECD fillua një analizë të detajuar. Ajo analizë, mendoj se është da shumë kohë dhe më përpara të bëhet, mirë po me gjitha të kur nuk është dëvonë. OECD dhe UNICEF bëjnë analiza dhe në më tepër vende, në më tepër sisteme arsimore. Edhe të ne filloj një analizë e tilë dhe ajo analizë rezultoj me një raport, draft raportin e cilit e shqirtuam në një punëtori në një tryes të rumbullakët, ku ishin të pranishëm një pjesë e konsiderueshme e personave dhe institucioneve që janë sot këtu, po edhe institucionet vendore, arsimore, ku diskutuam gjëre gjatë se ku janë pjesët më të fuqishme të sistemi tonë arsimor, po dhe cilët janë pjesët më të dopta të sistemi tonë arsimor, dhe shqyrtuam gjëre gjatë edhe rekomandimet se çka do të duhet ne të ndërmarrim si shtet, si qeveri, si parlament, si institucionet sistemit për ta përmirësuar gjendjen. Dhe kjo është ajo çka neve na ka munguar dhe kjo është ajo për të cilën personalisht po besoj edhe shumë
prej jush këtu dakordojni, se para se çfarë do hapi, politike, masë, aktiviteti, po dhe zgjidhje ligjore po doni të ndërmarrim, do duhet të njëjtën të mbështesim në të dhëna, në analiza, në raporte nga institucione kredibile. E kush më mirë do të bënte këtë analizë për pos UNICEF-it dhe OECD-s. Pra i falenderoj shumë se me të vërtet një numër të konsiderueshëm të dilemave që kam pas në kokë, unë dhe bashkëpunëtorët e mi nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës jenë qartësu dhe të gjitha rekomandimet e asaj analize te e të rëndësishme për shtetin janë inkorporuar në propozim ligjin për arsimin fillor dhe në propozim ligjin për mësimdhënës dhe bashkëpunëtor profesional në arsimin fillor dhe të mesëm. Duhet falenderoj gjithashtu edhe grupin punues që hartoi këto ligje. Në grupin punues kemi patur dhe aktualisht ende edhe kemi, pra nda grupi punues është aktiv, po ashtu përfaqësues të UNICEF-it, të USAID-it, MCGO-s, institucioneve tjera vendore, përfaqësues të komunitetit akademik, të cilët e kanë bënë një punë të shkëlqyer. E kanë bënë një punë shkëlqyer, duke gjetur zgjidhjet më të mira që do të reflektonin më së miri edhe do të përmbushnin më së miri rekomandimet e OECD-s dhe UNICEF-it. Po ashtu falenderoj edhe të gjithë ata të cilët në sistemin NR kanë dhënë komentet e veta, sugjerimet e veta, për arsye se ligjet kanë qenë të disponueshme për publikun dhe ka patur një afat 20 ditor për të na dërguar komente. Dhe të gjitha ata propozime, ato propozime e komente të cilët ishin të bazuara, ishin të qëndrueshme, janë pjesë e propozim ligjit për arsimin fillor. Po ashtu falenderoj edhe të gjithë pjesëmarrësit në debatet publike. Kemi mbuluar të gjitha komunat në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kemi organizuar debat publik në qytetin e Kumanovës, në qytetin e Shkupit, në qytetin e Shtipit, në Strumic, në Manastir, në Tetov, dhe në formë regionale janë përfshirë të gjitha komunat, të gjithë përgjegjësit për arsim, të gjithë drejtorët e shkollave, dhe çdo arsimtar, mësimdhënës, drejtor shkolle ka patur mundësinë që të merë pjesë dhe shumë prej tyre kanë marë pjesë dhe kanë dhe një kontribut të rëndësishëm në hartimin e propozim ligjit të cilët janë tashmë vetëm në procedurë parlamentare. Dhe sigurisht se propozim ligji për arsim fillor fokusohet në përmirësimin e cilësisë së mësimdhënjes dhe në përgjithësi të procesit edukativ arsimor, në përforcimin e vlerave kushtetuese në arsim, duke siguruar mundësi të reja për nxënësit, që në fokus kanë nxënësit me nevoja të posaçme arsimore, po ashtu në fokus është organizimi i nxënësve, eliminimi i ndikimeve politike dhe partijake në arsim, sigurimi më shumë mundësive për stafin e mësimdhënësve dhe për stafin profesional në shkollë. Më lejoni që në pikat shkurtra prezentoj atë çka përmbahet në propozim ligjin për arsimin fillor. Së pari, me këtë propozim ligj parashihet se ministri do të përcaktoj standarde nacionale që do të bazohen në kompetencët që të duhet t'i arrijë në çdo periudhe, derisa janë në arsim fillor, nxënësit. Edhe atë në fusha konkrete për të cilat fusha kemi diskutuar edhe në komision, edhe sa i përket edukimit gjysor, edhe sa i përket njohjeve gjuhëve të huaja, edhe sa i përket matematikës, shkencave natyrës, për kulturën e multikulturën, e kështu me radhë. Pra, kemi koncepcion, do të kemi tash standarde nacionale, bazuar në kompetenca, dhe se në mënyrë të natyrshme do të përcaktohet plani mësimore, e pastaj edhe programet mësimore për çdo lëndë përkatëse. Propozim ligji po ashtu parashet dhe zvoglimin e numrit të nxënësve në paralele. Në qoftë se numri minimal, pragu minimal, deri tash ka qenë 24, e pragu maksimal 34, tash me propozim ligj parashohim që në pragu minimal të jetë 20, pragu maksimal 30. Jo më tepër se 30 nxënës në një klasë me çka
mendojmë se me këtë kontribuojmë në përmirësimin e cilësisë dhe organizimit më të mirë të procesit edukativo arsimor në shkolla fillore dhe në arsimin fillor në përgjithësi. Paralelja e kombinuar mund të ketë më së shumti 10 nxënës, jo më tepër se 10 nxënës në një paralele të kombinuar. Sa i përket lëndëve zgjedhore, parashihet një përjashtim. Paralele për lëndët zgjedhore mund të formohet edhe për 15 nxënës, duke udhëhequr nga interesi nxënësve për të ndjekur lëndët zgjedhore. Hipotetikisht, në qoftë në një paralele kemi 30 nxënës, 15 prej tyre mund të ndjekin një lëndë të caktuar zgjedhore, ndërsa grupi tjetër një lëndë tjetër dhe këtë po e bëjmë nga interesi nxënësve që ata të ndjekin mësimin në lëndën ku kanë interes dhe në fushët ku kanë interes. Për mua, një çështje tetë e rëndësishme, do të thoja edhe më e rëndësishme, se çka parashihet në këtë propozim ligj, është vetë procesi i inkluzionit, inkluzivitetit, apo përfshirjes së fëmijëve me nevojat posaçme arsimore në arsimin e rregullt. Është e domosdoshme që të bëjmë një hap të guximshëm përpara. Duhet atë pa tjetër të bëjmë si shtetë. Të letëzojmë edhe të analizojmë raportet e miqve tanë ndërkomtarë sa i përket kësaj qështje. A kemi bërë sa duhet, unë mendoj se mund të bëjmë shumë më tepër se sa që kemi bërë dhe në sot. Pra ndaj po e parashojmë këtë zgjidhje dhe po themi se fëmijët me nevoja të posaçme arsimore do duhet të regjistrohen në shkolla të rregullta. Po ashtu në dispozitat përfundimtare dhe kalimtare kemi parapa se ky koncept i inkluzivitetit do të filloj të zbatohet nga viti 2022-2023, respektivisht aty parashohim se nga viti shkollor 2022-2023 shkollat e posaçme nuk do të mund të regjistrojnë nxënës. Paralelet e posaçme nuk do të mund të regjistrojnë nxënës. Të gjithë nxënësit do të regjistrohen në shkolla të ashtuquajtura të rregullta. Pa kur një farndarje. Pa kur një farndarje. Shkollat e posaçme nuk do të mbyllen. Ato do të transformohen në shkolla fillore me qendra burimore. Ose në uçilishtë së resursën centrë. Paralelet e posaçme nuk do të mbyllen, po do të transformohen në qendra për mbështetje. Centri za podrshki ke bidat, posebnit e paralelki, ke se transformirat. Kjo do të thotë se të gjithë fëmijët nga viti shkollor 2022-2023 do të regjistrohen në shkollat fillore të rregullta. Dhe kur kemi të bëjmë me fëmijë me nevojat posaçme arsimore, do të bëhet vlerësim në bazë të klasifikimit ndërkombëtar të funksionaliteteve, MKF si e quajmë. Edhe në bazë të predispozitave të tyre, në bazë të afiniteteve të tyre, në bazë të mundësive të tyre, do të përgatitet plan individual arsimor, që është një tërheqje më e lehtë nga programi i rregullt. Kur kemi të bëjmë dhe kur konstatohet se kemi të bëjmë me fëmijë të cilët kanë pengesa më të theksuara, intelektuale, e kështu me radhë, do të përgatitet programi modifikuar arsimor. Megjithatë, të gjithë fëmijët do të regjistrohen në shkolla të rregullta së bashku me fëmijë të tjerë. Të gjithë fëmijëve kemi për obligim t'i ofrojmë shanse të njëjta, mundësi të njëjta dhe mundësi të barabartë. E pastaj sipas mundësive të tyre, afiniteteve, predispozitave, do të hartohet o plani individual arsimor, o programi modifikuar arsimor. Ndërsa, qendrat burimore, shkollat fillore si qendra burimore, do të ofrojnë mbështetje për të gjitha shkollat, ku vijojnë mësim, ndjekin procesin edukativ arsimor, fëmijët me nevojat posaçme arsimore. Unë besoj se institucionet e sistemit, qeveria, përfshirtu edhe parlamentin, përfshirë edhe themeluesit e shkollave, që në shumë të në rasteve janë komunat, prej sot, ose më mirë të themi, prej ditës kur do të miratohet kjo ligj, do të bëjnë dhe do duhet të bëjnë
angazhim serios në krijimin e të gjitha kushteve të nevojshme për implementim konsekuent të konceptit të inkluzivitetit të cilin po e parashojmë këtu tani me këtë propozim ligj. Risi tjetër është se sa i përket organizimit të lëndës edukatës fizike dhe sportit, parashihen tandem mësimdhënës, dy mësimdhënës nga klasa e parë deri në klasën e 5, për organizimin më kualitativ të kësaj lënde. Të dhënat e ndryshme na flasin për një numër konsiderueshëm të fëmijëve të cilët kanë deformitete fizike. Dhe mendojmë se në qoftë se organizohet lënda edukatës fizike, arsimit fizik dhe sportit në mënyrën më të mirë të mundshme, besojmë se do të kemi më tepër fëmijët tanë do të jenë të shëndetshëm në aspekt të zhvillimit të tyre fizik. Prandaj që nga klasa e parë deri në klasën e 5 parashohim tandem mësimdhënës. Një mësimdhënës që është me grup klasor, por gjejës për mbajtjen e mësimit në të gjitha lëndët, dhe mësimdhënësi tjetër i cili ka kualifikim adekuat për mbajtjen e mësimit të edukatës fizike. Mëtej, propozim ligji vë në fokus parimin e mos diskriminimit në të gjitha bazat dhe në se cilën fazë të arsimit fillor, që nga regjistrimi deri në përfundim. Pashtu parashihet parandalimi çfarëdo lloj dhune dhe sjellje devijante, po ashtu parashihet respektimi multikulturalizmit dhe tolerancës së diversitetit. Deri më sot, së bashku me OSBN, së bashku me USAID, së bashku me partnerët tjerë, kemi realizu projekte të rëndësishme që ndërtojnë ura midis komuniteteve, e jo që në ndajnë. Mu më vjen keqë, se unë vi nga qyteti i Kumanovës, edhe vetëm vitin e parë të shkollës sime, gjatë arsimimit të mesëm, kam patur shansin që të mësoj, të vijoj procesin edukativ arsimor në një ndërtesë të përbashkët. Ndërsa vitin e 2 dhe në vitin e 4, jemi ndarë në ndërtesat posaçme. Dhe fatkeqësisht, nuk i njoh bashkëmoshatarët e mi në qytetin tim. Kjo krijon hapësirë për paragjykime, kjo krijon hapësirë për stereotipe nga më të ndryshmet, edhe kjo na krijon probleme në shoqëri, kjo na krijon probleme edhe në funksionim të institucioneve. Prandaj, për të evituar këtë, atë praktikë të mirë që e kemi patur nga realizimi projekteve me partnerët tanë, e kemi parapare edhe në propozim ligjin për arsimin fillor. Gjithashtu, në këtë propozim ligjë, për herë të parë, nxënësve u jepet mundësi, u jepet bazë për organizim në bashkësi të paraleles dhe në parlament të nxënësve. Dhe nxënësi merë pjesë aktive në krijimin e politikave në kuadër të shkollës ku vijon mësimin. Nuk guxojmë që nxënësin të përjashtojmë nga krijimi politikave në shkollën ku vijon procesin edukativ arsimor. Nxënësit do të marrin pjesë në hartimin e programit vjetor të shkollës, nxënësit do të japin propozime për ekskurzione, nxënësit do të japin propozime për aktivitete jashtë mësimore, nxënësit do të marrin pjesë në evaluimin e shkollës. Ndër të tjera, se ka edhe çështje tjera, detale tjera, finesa të tjera, ku parashihet roli i aktivit nxënësve në vendimarrje, dhe nxënësit pa tjetër duhet të marrin pjesë në procesin e vendimarrjes në shkolla. Po ashtu ligji parashë edhe mbështetje për nxënësit dhe prindrit e nxënësve në arsimin fillor për orientimin profesional. Apo flasim vazhdimisht se arsimi mesëm profesional nuk po është atraktiv sa duhet. Si ministri prej këti viti kemi filluar edhe me fushat të caktuar për promovimi gjithnjë më të madh të arsimit të mesëm profesional. E orientimi profesional këtë nënkupton, ku shkolla do të këshillojnë nxënësin, prindërit e atij nxënësi, se çfarë predispozita, çfarë afinitete ka nxënësi në fjalë dhe ku duhet të vazhdojmë me mbindërtimin e vet arsimor. Respektivisht, ku duhet të vijoj arsimin e mesëm, në çfarë shkolle. Dhe unë mendoj se kjo është një zgjidhje e mirë dhe do të kontribojë në përpjekjet tona
për promovimin gjithnjë më të madh të arsimit të mesëm profesional dhe jo vetëm të arsimit të mesëm profesional, po do t'ju ndihmojnë nxënësve, prindërve të nxënësve që të shkojnë në ato fusha ku kanë më tepër afinitete, predispozita dhe ne do të përfitojmë, shteti do të përfitoj, shoqëria do të përfitoj, sepse do të kemi nxënës mirë të orientuar në fusha ku kanë edhe predispozita. Në mënyrë të konsiderueshme, po ashtu në propozim ligj, avancohet edhe cilësia e procesit të ushqimit dhe aspektit nutritiv në shkolla, duke parapas zgjidhje konkrete, afate konkrete dhe institucione përgjegjëse që do duhet të angazhohen në këtë drejtim që të ruhen cilësitetet, të ruhen standardet sa i përket ushqimit. Po ashtu me propozim ligj parashohim mbështetje financiare për nxënësit edhe për pjesëmarrje në gara ndërkombëtare. Në qoftë se deri sot i kemi mbështetur dhe po vazhdojmë të mbështesim nxënësit, vetëm pasi që të ketë fituar ndonjë vend në gara ndërkombëtare, vetëm pasi të kenë fituar ndonjë medalje në gara ndërkombëtare, tash parashohemi këtë propozim ligj edhe për pjesëmarrje me çka do të mbulohen harxhimet, shpenzimet për kotizim edhe për qëndrim në vendet e huaja, në vendet tjera, në bazë të kërkesës të cilën na drejtohet neve nga shoqatat e akredituara të mësimdhënësve. Po ashtu parashihet se gjysma e kozgjatjes së pushimit dimror të nxënësve të jenë ditë jo pune, së paku gjysma e pushimit dimror të nxënësve të jetë ditë jo pune të paguara për mësimdhënësit. Dhe kjo nuk do të llogaritet në pushimin e tyre vjetor. Po ashtu është me rëndësi theksohet se nga tani Këshilli i Mësimdhënësve do të jep mendim për ndarjen e orave. Me çka do të parandalohen ndikimet nga jashtë dhe favorizimi i mësimdhënësve të caktuar kundrejt të tjerëve. Parashohim zgjidhje kualitative dhe mendoj se është zgjidhje kualitative depolitizimi dhe departizimi në arsimin fillor. Deri tash të gjithë e dimë se në Këshillin e Shkollës kemi 9 anëtarë. Ku Ministria Arsimit dhe Shkencës ka një antar në kuadrë këshillit të shkollës. Ne kemi filluar nga vetë me këtë propozim ligj të cilën sot po e propozojmë, sot po diskutojmë. Ministria Arsimit dhe Shkencës heq dorë nga antari vetë në këshillën e shkollave. Nuk duam të marim pjesë aty për hir të depolitizimit, departizimit të mëtejshëm të procesit edukativ arsimor në shkolla. Po dhe themeluesi në vend që ti ketë 2 antar, 1 antar, dhe struktura e këshillit e shkollës do tjetë si në vijim. 3 përfajtësues nga radhët e mësimdhënësve dhe bashkëpunëtorëve profesional, 3 përfajtësues nga radha e prindërve, fëmijët e të cilëve janë të regjistruar në ato shkolla, dhe 1 përfajtësues nga themelus dhe si zgjidhe drejtori i shkollës. Drejtori i shkollës do të zgjidhet nga këshilli i shkollës. Direktorët ke si izbiraut uqilisht një të odbor. Si, do të ketë më tepër aplikant, do të aplikojnë ata të cilët i plotësojnë kushtet, dhe do të propozohet vetëm një kandidat dherë të kryetari komunës, respektivisht dherë të themelus. Do të propozohet ai kandidat i cili ka marë shumicën e votave në këshillë të shkollës. Ndërsa shumica dërmuese është në dorën e atynve të cilët drejt për së drejt janë të kyçur në atë shkollë, në dorën e mësimdhënësve, bashkëpunëtorëve profesional dhe prindërve. Dhe kryetari i komunës është i obliguar brenda afatit ligjor dhe 10 ditor që ta emëroj për drejtor kandidatin i cili e ka marrë shumicën në këshillë të shkollës. Në qoftë se kryetari i komunës e lëshon këtë afat për njërën apo tjetërën arsye, nuk e emëron kandidatin i cili e ka shumicën, atëherë Ministri Arsimit dhe Shkencës është i obliguar që atë kandidat ta emëroj si ministër. Mendoj se është koha që të bëjmë një hap të tillë të rëndësishëm përpara, po sigurisht do duhet të demokratizohet edhe procesi për zgjedhjes së mësimdhënësve, bashkëpunëtorëve profesional, prindërve në kuadër të këshillit të shkollës. Në përmjet një procesi tërësish demokratik të zgjedhen përfaqësuesit e mësimdhënësve, bashkëpunëtorëve profesional dhe prindërve,
Edhe po ashtu nëpërmjet një procesi demokratik të përcaktohet edhe kandidati i cili do të merë shumicë. Ka qenë një çështje diskutueshme numri i orëve të nxënësve. Ne gjithë e dim, antarët e komisionit AM për arsim kulturë, arsim shkencë dhe sport, po ashtu dhe gjithë opinioni e di. Analiza e OECD-s dhe UNICEF-it nga ka të reguar se fëmijët tanë, deri në moshën 14 vjeçare, kanë mbi 900 orë më pak, 900 orë më pak, apo një vjet e gjysmë më pak arsim se bashkë moshatarët e tyre nga vendet evropiane, nga vendet e OECD-s. Prandaj, nuk u përcaktuam që me ligjë presim edhe të kufizojmë numrin e orëve për fëmijëve të ta. Ne marrim pjesë në garën ndërkombëtare, në PISA, PIRLS, TIMSS e kështu me radhë. Të gjithë e dimë se rezultatet nuk janë të mira. Do duhet të ndjekim disa trende, disa rrjedha globale. Do duhet të jemi konkurent. Fëmijët tanë do duhet të jenë më konkurent me bashkëmoshatarët e tyre nga vendet e ndryshme të botës. E për të qenë konkurent, do duhet të përcjellim të zhvillime e trende botërore. Prandaj, nuk e bënëm një zgjidhje të tillë, po ashtu më lejoni të them vetëm shkurtimisht, edhe sa i përket mësimdhënësve dhe bashkëpunëtorëve profesional, shumë shkurt disa fjali. A janë të motivuar sa duhet mësimdhënësit dhe bashkëpunëtorët profesional? Publikisht po e them se jo, edhe besoj se pajtohem të gjithë këtu. Pse nuk janë të motivuar? Sepse mësimdhënësi ynë, bashkëpunëtori profesional i ynë, prej ditës së parë në punë, deri sa del në penzion, fare nuk avansohet. Avansimi i bazuar në rezultate, i bazuar në arritje, kontribon jashtëzakonisht në motivimin e tyre. Çfarë do zgjidhje ligjore mund parashojmë ne këto në letrë? Në qoftë se nuk kemi mësimdhënës të motivuar, në qoftë se nuk kemi bashkëpunëtor profesional të motivuar, të harrojmë se mund përmirësojmë cilësinë arsimit në vend. Fatkeqësisht, deri më sot s'kanë patur shansin të avansohen, prandaj ne parashohim shkallë konkrete ku do të ngriten në karrierë mësimdhënësit dhe bashkëpunëtorët profesional. Në bazë të arriturave të tyre, në bazë të rezultateve të tyre, edhe kjo mendoj se do të kontriboj në motivimin e tyre më të madh, edhe do të rezultoj me të arritura më të mëdha, me cilësi më të mirë në arsim. Po ashtu edhe zhvillimi profesional. Në kontinuitet do duhet të ketë trajnime për mësimdhënësit, për bashkëpunëtorët profesional. Arsimi është fush e cila në kontinuitet duhet të mbindërtohet, duhet të ndryshohet, duhet të përshtatet rrjedhave, nevojave, kërkesave të kohës. Dhe për çfarë do lloj ndryshimi do duhet të kemi trajnime kualitative. Prandaj edhe për zhvillimin profesional parashohim zgjidhje kualitative edhe trajnime konkrete të detyrueshme për mësimdhënësit, për bashkëpunëtorët profesional që ta ngrisim cilësinë. Unë kam patur fatin që këtyre ditëve edhe në komision, po edhe në seancë plenare të leximit të parë, të dëgjoj diskutime konstruktive. Edhe gjithë deputetët i falenderoj nga zemra për gjitha diskutimet konstruktive të cilët i kanë bërë. Në asnjë moment nuk kam vërejtur që ka qasje destruktive. Po pse nuk ka edhe qasje destruktive? Sepse në këto dy ligje, po edhe veçanërisht në propozim ligjin për arsimin fillor, nuk kam agjendë personale, nuk kam agjendë partijake. Dua arsimim më të mirë për të gjithë fëmijët, po edhe për fëmijët e mi. Prandaj, unë besoj se pozit, opozit, do t'jemi zbashku edhe do t'a miratojmë pa asë një votë kundër këto dy ligje. Sigurisht se amendamentet do t'i shqyrtojmë bashkë dhe gjithë shka që ka është e bazuar, gjithë shka që ka e përmirëson kualitetin e tekstit final, dojë mos do duhet ta inkorporojmë në ligjë. Mirë po, nuk kemi agjend personale, nuk kemi agjend partijake, dhe do duhet të japim
një sinjal të mirë, një shembull të mirë, ku 120 deputet do të votojnë pro këtyre ligjeve. Edhe njëherë ju falenderoj shumë për mundësinë të cilën na e dhatë sot që të drejtohemi, edhe njëherë në përmjet këti shqyrtimi publik të propozim ligjit për arsimin fillor, dhe shpresoj që të vazhdojmë së bashku e të ndërtojmë politika arsimore të bazuara në të dhëna, në analiza, në raporte e hulumtime kredibile nga institucione kredibile. Ju faleminderit shumë. Ви благодарам министре за исцрпното излагање.